që dikush duhet paguaj. Dhe si tash përpara, është e thjeshta me thjeshta fare nga ana ekonomike, nga ana ndoshta dhe nga ana e shtypi sportiv dhe nga ana e përfaqësisë për të thënë që do heqim trajnerin. Por kjo nuk është zgjidhje afatgjatë. Mund të jetë një zgjidhje ndoshta afatshkurtër për një dy ndeshje, por me këtë ekip nuk është zgjidhje afatgjatë për mendimin. Eva Shara, Eva, se ty kemi pak ke gjërat e sportit shqiptar. Po, e vërtet. Dhe ndjek dhe tifozë Partizanit, e di. Dhe tifozë Partizanit. Mua më duket sikur sa më mirë më ecën mua karriera ime, aq më keq dalin ekipet e mia të zemrës. Domethën Juventusi këtë vit skandal, Partizani këtë vit shumë keq, nuk e di domethën. Por për të përqendruar tek Partizani, do vazhdoj atoja që është shumë e vërtetë që çdo skuadër nuk mund të ketë vetëm një kurbë në rritje. E ka një moment për të fituar, një moment që të jesh i sigurt, po ka edhe një moment që skuadra duhet të tërhiqe dhe të mendoj le të kem sa më pak dëme, si mund të postoj sa më pak dëme. Po çikose që nga Shushen... Së Lega që s'po e ngre. E po tani ke edhe kampionët kanë nevojë më për momente të tilla. Kur skuadrat e tua. Është një projekcion shumë interesant, Do doje që fati të bie ti të ngreshin ekipet? Do doje të zgjidhen. Jam pak egoiste, nuk do të thoja, ashtu. Po Partizani dhe mund ta bënte. Eldin, do njerë këtë largimet e trajnerve si kur sjellin dhe gjëra pozitiva, është ky rasti? Ky mund tjetë një rast, por dhe kuptohemi, unë nuk është se jam kundra heqjes trajnerve, pasi ne jetojmë botën e futbolit, ne që jetojmë nga afër dhe normalisht nuk nga vjen mirë kur kolegë tanë apo ishë trajnera në largohen. A që më të ebur të trajnera ne ja dimë dhe vlerën që ato kanë trek në Super League. Gjithsesi, rasti Dajës ishte një rast që ishte një mirë e përbashkët, mendoj edhe për Dajën vetë, por edhe për Partizanin dhe për lojtarët. Gjithsesi, problematika e Partizanit nuk duhet shtrohet vetëm këtë Dajë, pasi Dajë mund të ishte një faktor, por problemi ishte besimi që ju dha Dajës, pra plani ajo që diskutuam këtu, pra cili ishte plani, cilat ishin aspiratat e këtij klubi me këtë trajner në krye. Pastaj në një pjesë teknike, po ta shtrojmë Partizani, realisht nuk është se nuk ka prodhuar lojë, ka prodhuar lojë, pra ka pasur raste të veta. Por do ta hidhe pak një prizëm tjetër, një prizëm grupi. Pra Daja është parë si një teknik që trajnon mirë, stërvit mirë, jep rezultate, apo si një teknik që ka pas probleme në përbërjen e grupit. Pra duhet të them në frymën e grupit, pasi nga intuita ime si ish futbolist, unë ke Partizani, ato gabime që ne kemi parë, ato pikë të lëna që ne diskutuam tu dhe javët e kaluara, pra gabime mbrojtjen mes fush, gabime më tepër përqendrimi.